Ty, ke ty të po shof një yll, thash unë. Po ku e shef ti, thash unë, po, unë jam vetë artist, thash unë, dhe e di, thash unë, se kush është ylli apo jo. Sepse ty të ndriçon një yll, tu tha, e po tha, ylli tha, ndriçon kudo, tha, si në kazan plerave, si në... Do të thënë, ajo me atë fjalë tregoi që vërtet ça kishte edhe me ça po lozte. Fjala parë tek punë. Kur po vi aty më vjen mu thot, erdhe aty dhe po bisedonim neve edhe i thash, të ndjek kudo, i thash unë dhe ti ke i diçka, i thash unë, unë jam rrit jetim, i thash unë edhe tek ty shofi diçka, thash unë, ti më ngjan si nona ime, thash unë, sepse ajo ka qenë shumë e fortë. Edhe filloi të qajt, thash unë rri këtu, jo s'mundem, nuk mundem, tha të rri këtu, tha se s'duroj dot më. Hiku të qajt atje, vje Miri, tash si doktor profesor dhe i pyes, ça të tha, ça tha ai legeni, se e di. Erdh kjo të mu, ke mu, më tha, ti s'ke fytyrë, ti kështu, ti e legen, e bone gocën ujë me qajt, o vlla, unë e bona, femrën e bona me qajt si të dush ti, më vlla. Po unë shko pyte, se ça tha, sepse kur i thuj një femre... Kur Miri të erdhi? Po ky, ky, Miri. Rimi? Miri s'ka, nuk është Rimi mo ky. Nuk la fja, i thash, tek pull. Po ç'lidhje ka ky me ç'le ky që ka mbrojt Selinin se ky Po jo me mënyrën se si e mbrojti ishte prap. Imagjino, ai shoqe kishte Selini këtë. Sa ti thoshte, Artani më tha këtë lloj. Selini këtë. Po mirë se i tha ja. Ti a ka thon atë ditë se Po shoqja. pse qajti? Jo vetëm pse qajti? Jo ma thyj çik, o Miro. O mirë. Miri, a ka thon, a ka thon Selin pse qajti? A ka thon Selin? Kaq më. Pse qajti? O Tana. Po i se ti i marrë. Kristo, kjo ishte ajo që unë e ofendova. Tashi. Bravo Zari vogël. Ashtu. Kristi, një diçka. A do dy sheqer? A mundesh ti ta krahasosh një femër me nënën tënde? Kot? Kaq i theti. Kaq për zotin. Merre marr Selinën këtu, vi këtu. S'pas ka gjë interesante thotë Kristi. Po çaj qau? Po s'pati gjë interesante, nuk e di, dhe në dyshim dhe ty. U prek para supozohet. Si u prek? Supozohet, si supozohet, nuk mund qaj tjetër me dy llafe ti ke vlla. Supozohet. Pra prek. Se ti do më thonë ka bo aktrim aty. Po jo aktrim me burra, është tjellu tema që ke bëti, se i ke thënë dy fjali edhe është qajt goca huaj. Jo ma aq me apo i ke aty. A kupton? Aq është. Dhe ky djali këtu e ka shumë të saktë gjë. Artan, ku bën diçka, shprehet. Kaq. Prandaj u shprehve ti që aty që të pyton. Për çfarë pyete? Se u vetëm the, po qante goca huaj. I thash pati, nuk ta them tha. Thash po pse ma the? A po kaq. Po pra, ore. Po çfarë bisede keni bërë më përpara që ti i the këtë gjë ndaj jo prek, se këtu është gjëja. Po pra, u nis që këtu. Po. Kupton? Që të tha për yllin. Po. Pastaj fillum të bëmë muhabet më shumë familjar, nuk ishim të bëmë muhabet. Muhabet shoqëror, se pak a shumë ajo nuk hym. Po ti si e rrit jetim? Në mungesë të kujt? Të babait, më. Të babait. Unë më ka vdek, në një ditë nosha, po të interesoj të tregoj jetën time personale, a kupton tanin? Jo, jo vetëm me sepse njerëzit të shohin vetëm humbjet, jo vlla, edhe fitoret. Edhe atë, e unë jetën do ta tregoj nëse ty të intereson. Udo. Të të njoh. Po, më patjetër, si. E kupton tani, të intereson jo vetëm se Artan sepse jo. Se unë për shembull sot deri në 80 kemi qenë 6 pjesëtar familje, unë sot jam vetëm. S'ke asnjë? Për ne më pregu aq. Edhe kam një vllai 25 vjet që s'e shoh. Edhe nuk është keq, femrën unë e kam idhull, çdo femër. Ke pati mu të ofendoj femrën? Si do që t'jetë femra, është femra. Edhe tashi, kur ishe Ina aty, mund t'jetë ça do t'jetë Ina. To du ta masakrojnë deri në fund, vëlla. I lej që i ka pësirë, se s'do ta vdesësh tjetër, kushdo që t'jetë. Dhe ardhja e tij, po ta them, edhe ti ta kuptosh, vëlla, që ardhja e tij këtu boni shumë zhurmë. Unë dënoj atë që ka bë karshi meje dhe mali që është katastrofë tjera, i ka bë fiks si është, siç është për të bë. Po gjëmër mu, futu më thellë mër bu. Ha? Po ajo, ajo loja, o. Po Kristi Kristi mund të jetë çdo lloj gjoje mund të jetë. Nuk mu s'më intereson, unë atë mendimin e kam. Për lojë. Ë? Nuk e di fare. Ajo është, ajo ishalla, ishalla.